Shok më sart në Jetmir ajeti, sot i na kthemi në video ekstra e zëpullation edhe drivers, nuk e kene këtë dhe shtërë për kene naptoide instalon në Google edhe e shkru në tja aptoide delja për këtë dhe e bani dhe këtu stadioni pak që thonë, është i keq, se këmë bëhë mirë edhe është këtu një shpi me Meralda, se së përra kanë zëj bunkere, opa, më shelje pasna Ta qejli edhe po im shuk zdi pëse mu keshka që këtu kë e kina që salon e këmë bërë salon ku bërë në pak budalë që përshka me bërë u, pëse më gjullka, në këta e më lëme dhe me aprishi opa, pësë përha të këllë shtëri hejti Zdi shka pak e nalë videon se pa ta problem pak O, be, fuck you! Qa shumë djemë rëzit, leje, hëti Hajtë se, Allah O, da Be, da, ja, të shumë me flejtën bet O, da, kush mëre Bet Krejtë shumë qëtu për me flejtë jam Nëse zini për të nalë dhe që Për me flejtë jam Që, fëll kjo është ndryshe Mi pa të krejt, që shke për këta Edhe ta është përshkojnë këtë shpija Këta së përkallëzeshë këse shumë e madhe është përkallëzeshë aja më nëmë e vësë të prusë Këtu kuajtë këtë gjësë është të shtrumë Edhe këtu fëll bejda kam shok Krejt pa, kur të shkojnë të shpija kryesore Që është shpite mira Fëll sa shkojtë Masë e bërë dita Këtu për akallë dhe dish pëjat njëta shok në model Qëtu pak se është Dishka Qe këtu Për me net Fakte aja të qetre kam paregullu Shok se këmë bërë të shashpret pa djendu kët Qe këtu mi kanë hek shok bejdat Gjalli hlastejme E këmë dhërnë dhe mi kanë hek bejdat Edhe e në rëzu shumë Dhe më vika më mërzi Dhe ka vënë prapë, onë prapë të këmë e këse Së më vikje që shumë këtë pare gullu që e kena E këmë shtitë tu O, glisë shumë kjo kanë ka dhejrë më ka ikën E shtëpia e jetë Dyte e jetë mirë pros Edhe a gjërë shtëpia e parë Sa këmë shumë shtëpia e jetë mirë pros Që këtë pare gullu, pare gullu Këmë në ndërë në gjellë që këmë gullu Që këtë drita shumë Së kam që këtë më hi Edhe Kjo për këta dhja që shkojmë të kjo që e këmën edhe plus një bunker Ama që këmë tash me vërë një video si me role Edhe më fejti që këmë bërë për e këmë bërë një si për me padi që këmë bërë më hupi topi Topi që kër i thëmë më hupi topi më hupi dhe me ke menja O ta për me që të shumë më hupi topi që këmë Unë i qelëm a këta Top top i hupt O ta Pa, kështë një vëqo Opa, ara Që këtu krejt që ishta Ndëshë për bërë dhe këmë shkrejt e me rarda, golda Me për nëbillu në video në te Shtëpijat moderne Ne Shtëpijat moderne Që shopja njësim, ka me ditu Qëka Shtu që shopja për nëbillu në video Qa shkaj për sot 4 minuta e Dhejt për kërasoj edhe nëse jo ka përqi ba një like, subscribe edhe Shqip mëse ba një Fëll like, nëse jo ka përqi ba një like, nëse jo ka përqi edhe një dislike edhe Subscribe, si do një kompose, një kina më rritë të subscribe edhe kështu që tung